Të ndëruar zonja dhe zotrin, ju përshëndes, ju uroj mirëseardhje në minutat e emisioni e dyra. Jemi në një vit të ri, në 2018, dhe me këtë vit nisim edhe një cikël të ri të këtij emisioni të titulluar me një emër të vjetër, antik të qytetit të Durrësit, ashtu sikurse janë edhe shumë vepra në fakt që vijnë në ditët e sotme nga emrat të shquar që bëjnë jetën në këtë qytet. Kam kënaqësinë që në emisionin e parë, në puntatën e parë të këtij cikli emisionesh, unë të flas me një zotëri i cili është shumë dimensional në formimin e tij, si artist, si oficer, ushtarak, pse jo edhe si ish Skënder Begas. Mbrëmjen e sotme kam zgjedhur të kem një emision dhe të flasë shumë çka për punën, veprën e tij, por edhe për të si personazh me zotrinë e nderuar Shpendi Topollaj. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Shpendi, kënaqësi t'ju kem në studio. Kënaqësi është ime. U faleminderit për zgjedhjen që keni bërë, qoftë dhe rastësore, për ta filluar këtë emision kaq interesant me mua. Unë jam gati t'i përgjigjem gjithçka që ju keni interes dhe shikuesi gjithashtu. Zoti Shpendi është gjithmonë mik i ekranit Mediason, pasi gatishmëria e tij asnjëherë nuk ka munguar kur është bërë fjalë për aktivitete dhe veprimtari që kanë karakterizuar qytetin e Durrësit dhe sigurisht me fjalën e tij të çmuar ka zënë një vend shumë të rëndësishëm edhe në median tonë. Kështu që zgjedhja ka qenë shumë dinjitose, le të themi, as pak rastësore dhe me shumë dashuri dhe dëshirë që t'ju kishim në studio në këtë emision të parë. Atëherë për gjithë teleshikuesit që na ndjekin, kush është zoti Shpend Topollaj? Kur ka lindur ai, ku është arsimuar ai dhe si ka ardhur në Durrës? Shpendi Topollaj ka lindur nga dy prindër, babai nga Kolonja, nëna nga Vlora. Pas lufte, atje u takuan, u dashuruan dhe duke qenë oficer i mat, ishte me shërbim në Berat kur linda unë. Kështu që vendlindja ime është qyteti i 1:1 dritareve. Po më shumë se kjo, rëndësi ka që unë kam lindur me 14 shkurt ditën e të dashuruarve. Edhe nuk jam dar, qoftë në poezi, qoftë në prozë, temës së dashurisë, si duket që nga një mallkim i këndshëm që i ndjek të gjitha ata që kanë lindur në këtë ditë. Më pas, i matë është transferuar në Shkodër, ku kemi ndënjur 7 vjetë. Janë 7 vitet më të paharruara të jetës time, me njërës të mrekullueshëm, dhe kam përshtypjet e impresionet më të jashtëzakonshme për atë qytet, për ata njerëz të cilët i kujtoj gjithmonë, shkoj, i takoj dhe ruaj miqësi edhe pas dhjetra e dhjetra vitesh me ta. Dino Buzzati e ka thënë shumë bukur një herë që kujtimet e fëmirisë për çdo shkrimtar janë themelore. Ato pa tjetër që nuk të ndahen gjatë gjithë jetës dhe marri pjesë në formimin tënd, edhe si njëri, edhe si intelektual, edhe si karakter. Në viti 56, baba ju transferua në Tiranë. Unë vazhdova shkollën unike që u i atëhere, dhe pasi mbarova në vitin 60, shkollën Misto Mame, vajta në shkollën e mesme ushtarake Skënder Bej. Ishte një shkollë e jashtëzakonshme. Në Shqipëri kemi pasur fatin që kemi pas disa shkolla emër mëdha. Shkolla Skënder Bej meriton të quhet shkollë lavdishme. Jo vetëm se krijoi kuadro të mrekullueshëm për t'i dalë vendit për Zot në rast nevoje, por u formuan edhe artistikisht. Ne kishim mësues të rrall që unë në një libër që kam shkruar shkolla ime Skënder Bej, që në parathënje them, nuk e di cila që ajo dorë që i zgjithte dhe i caktonte në atë shkolla ta mësues, aq të aftë profesionalisht, aq të përkushtuar dhe aq njërzor, që të edukonin, jo vetëm me fjallën, po dhe me paraqitjen e tyre, me sjelljen e tyre, dinin të formonin tek ne dashurinë e madhe për jetën, për letërsinë, të zbusin shpirtrat tan edhe në ato kohë pak a shumë të vështira, na bënin ta donim jetën, ta donim të bukurën dhe të mburreshim tër jetën që ne kemi kaluar në bangot e shkollës së mesme ushtarake Skënder Bej. Pas asaj, unë vazhdova shkollën e bashkuar të oficerave
në degën e këmbësorisë. Dhe pikërisht në këtë kohë, prindët e mi u transferuan në Peshkopi, babai përveç oficer ishte dhe jurist, ndërsa unë erdha në Durrës, ku që nga viti 1967 e sot, kam betur në këtë qytet. Në këtë qytet shërbeva me shumë dashuri për ushtrin, me shumë pasion për profesionin, po kam patur peripecira të cilat ata që janë të interesuar i din. Basi kam kaluar disa ndëshkime bas goditjes së babaj, dhe mua pse kam lexuar librin Kontinuitetet të profesor doktor Recep Qoses, një sër masash ndëshkimore pasuan, dhe beta në ushtri, duke më degdisur andej në kala e Turrës për 20 vjetë me radhë. Edhe aq isha i knaqur. Paralelisht kisha mbaruar dhe universitetin, fakultetin e shkencave politiko-juridike, por nuk e ushtroja. Vetëm ardhja e demokracisë vuri disa gjëra në vend, midis tyre më solli dhe mua shef të seksionit të mbrojtjes civile të rrethit. Pasi ndonja disa kohë aty, kalova si jurist shef i mbrojtjes shoqërore të rrethit, dhe kur u suprimua ky seksion, punova për një kohë gjatë në gjykatë dhe në përmbarimin gjyqësor derisa dola në pension. Për të shkruar, kuptohet, ma që kam qeni ndëshkuar, unë fillova të shkruaj vonë. Do dhe librin e parë, unë e kam botuar në Itali, e kam marrë përsi për presidentin Qikalit për ta botuar, Franco Bruno, a i ishte Lirikat e Zemrës, pastaj prap në Itali, në Shqip dhe Italisht, u botua libri tjetër Gjithë dashuritë e mia. Edhe këtë përsi? Po dhe kënë Itali, me radhë pastaj, vijuan librat në prozë, her me tregime, her me kritika letrare, deri sa tashti. Numërojmë sot mbi 50 vepra le të themi, afërsisht 50 vepra të gjitha gjinive, ku shumë nga këto janë botuar në gjuhë të huaja. Për shembull janë 4 romane që janë botuar në Rusi, prej nga më është akorduar edhe çmimi Pushkin, duke ardhur sekretari i Lidhjes Shkrimtare dhe Artistëve të Rusisë, zoti Vladimir Masalov, dhe duke organizuar ceremonia në Sallën e Madhe të Muzeut Historik në Tiranë. Po, do të flasim edhe për librin me cilin ju jeni shpallur edhe fituesi atij çmimi, pra, çmimit Pushkin. Ndërkohë, zoti Shpendi, në veprat tuaja çfarë trajtoni më së shumti? Në këto vite ku jeni referuar përveç poezisë, romanit? Në 10 vjetor të vitit 1950 me rastin e marrjes së çmimit Nobel, shkrimtari i madh amerikan William Faulkner, dërë të tjera ka thënë një gjë shumë të bukur. Njeriu, jam i sigur, thotë, se njeriu nuk do të mbijetoj, a i do të ngadhënjej. Do të ngadhënjej, thotë, se nga të gjithë qënjet e gjalla, nga të gjithë kryesat e gjalla, a i thotë është një shpirt, a i është një frym. E duke qënë i tilë, thotë, a i s'ka vdekje, por ka respekt për dhimbjen, ka respekt për mëshirën, ka respekt për dashurinë, ka respekt për emocionin. Prandaj, kur poeti dhe shkrimtari merr përsipër që t'u këndojë këtyre vlerave të mëdha njerëzore, ai bën një shërbim të madh njerëzimit, thotë, se i kujton atij ndër të tjera edhe të kaluarën e tij të lavdishme. Prandaj, është detyrë çdo shkrimtari që ku t'i jepet mundësia të shkruaj. Ky talenti nuk është se ka në një kod që ta zbërtheshe, të thuash që unë jam i prirur për këtë. Ai vjen vetiu natyrshëm së brendshmi dhe sa do të mundohen filozofët e psikanalistët, nuk mund ta gjejnë se ku fshihet, ku rri, ku qëndron. Ai është në vetë atë si thuash subkonsciencën e njeriu. Mua për çudi më ka ardhur me një crescendo herë me poezi të vogla, si për vete, për të dhënë shfrim djenjave, pastaj me ndonjë tregim, me kur duar, njerë kam pas dëshirë që, hë, mase bëhen 10 libra, mirë po kjo që nga një fenomen një pashpjegushëm që nuk ju ndava do të letërsis, dhe më thënë nga viti
95 e këtej, unë kam shkruar në të gjitha gjinit, nuk e di vetëm për fëmi, nuk, ashtu vetëm një libër kam bërë, Perla me e bukur për mbesën time, të cilës se ndjeva detyrë që... Tja dedikosh. Në gjinit e tjera, në qëtani përse kam shkruar. Po. Më folja për dashurin, po edhe dhimbja është e barazvlefshme. Unë, jo vetëm se kam vujtur vetë, kam pas drama familjare, personale, por edhe për të tjerët, kam qenë shumë i ndjeshëm. Romani që është botuar edhe në Rusi, Lotët e Zambakut, fletë për tragjedin që pasoj pas martesave të studentëve shqiptarë me vajza ruse dhe që u takuan baballarët me fëmijët e tyre nga 3 vjeç në 30 e ca vjeç, mas 30 vjetësh pra. Është shumë e dhimbshme. Ylli Pepo e ka marrë përsipër që ta ekranizoj. Gjevat Mustafa e ka bërë dhe skenarin për ta ekranizuar. Është një histori që bashkë me librin Pushkatimi që është botuar dhe në Itali, La Fucilazione, trajtojnë paka shumë të njëjtën temë. Personazhet kalojnë deri në Pushkatim vetëm se kanë dashur të bashkohen me Graci që është rasti majori Thom Rafaeli, inxhinier që kishte studiuar në Ukrainë dhe erdhi këtu me një grua që unë e kam njohur vetë, një bukuroshe që quhej Maja dhe kishte një vajzë të vogël Helenën. Kur ata u ndan, Thomaj bashkë me disa shok, midis tyre Trifon Xhaxhika, Fadil Kokomani, Vangjelezho dhe vllai i tij, Stavi Rafaeli, tenori i shquar dhe skenografi i famshëm. U kapën, u gjykuan dhe u dënuan me vdekje. I pushkatuan pa pikën e mëshirës në moshë të re, vetëm për këtë krim, pse tentuan të venë tek gratë e tyre. Është e pashëmbëllt kjo dhimbje. Njëkohësisht, libri Allamanët, një të tillë histori pak a shumë ka. Allamanët është shumë e dhimbshme. Në kopertinë është kulla e Allamanëve në Kurdari të Shkodrës. Këta janë me origjinë para 500 vjetësh nga Gjermania dhe i mori Skënderbeu për barutin në luftrat që bënte. Mbetën në Shqipëri dhe babai i këtij personazhit, Jusuf Allamani, studioi në Firenze. Ai quhej Jusuf. Studioi në Firenze dhe u kthye në Shqipëri bashkë me gruan e vet Leonelën. Këtu e caktuan drejtor të fermës së Gjavzotajt. Punoi shkencërisht për ta përbashkimin e gjellit dhe e vuri në si thua, vi punën derisa një ditë komunistët e thirrën dhe i thanë që duam të na sjellësh për bisedime delialistët. Ky u aparathot që ju me delialistët jeni maj më maj, prandaj mos na bëni ai pa bër. Jo, thotë, do bashkërendojmë veprimet për të luftuar Gjermanin. I bindi ata dhe i thanë, po vim në besë tënde. Vanë në besë, po vanë të njërës të pa besë, të cilët i thanë që gjyqi partizan juve ka dënuar me vdekje. Këta u çuditën se thanë, ne erdhëm në besë të këti burri, këj mbeti ngushtë e thanë, qofë se është kështu, ju, sa të pushkatoni, këta më pushkatoni mua që i sola. Dhe me ty nuk turprojmë, i thanë, se edhe ti gruan spionet fashizmit e ke italiane. I morën, i pushkatuan. Leonela mori djalin 2 vjeç dhe iku në Itali si foli të birit kur. Kaluan vite, vite dhe i biri u bë mjek, emrin e kishte edhe ai Allaman, Allaman, Allamani. Dhe fal aftësive të ti, u zgjodh dhe kryetari Komitetit Botëror të Luftës kundër Drogës dhe Alkolit. Me ardhjën e demokracisë, erdhi në Shqipëri dhe kërkoj eshtrat e babait. I gjeti dhe i qoj në kurdari të matit, atje ku gjyshi i tij ishte dëshmori 14-s në luftë me serbo-malazezët. Pra, gjyshi dëshmori atdheut, ndërsa babai armiki atdheut, se e kishin bërë të tillë. Atë ditë që unë u njoha me të,
ishte organizuar ceremonia për ta bërë qytetar nderi, baban e Allaman Allamanit i Sufin, që kishin pushkatuar. Unë pash emocionet e ati njëriu, që lotonte kur shikonte dhomat ku pleqt e vllafosnin për në najote ku të mbante, ku të tunte në djep, ai filmonte derthe lot, dhe thashtë jap kënajsin duke i bërë një libër i cili është përkthyer në italisht. Unë ja dhash presidentit atëhershëm të Republikës, zotit Topi, me propozimin që një shkolle në Borrell t'i vëm emrin e Isuf Allamanit. Ai mbasi lexoi librin, tha nuk është punë shkolle këtu, tha, këtu i do dhën dekorata nderi kombit. Dhe realisht ai u bë nderi kombit edhe. Pra, dhimbja këtyre njerëzve mua nuk më është ndar, më ka tronditur, më ka shqetësuar. Unë nuk e kam për të amplifikuar thashi atë hakmarrjen e sherrët e atë. Por them që nuk duhet harruar. Romakët e vjetër thoshin pësimet mësime. Ne duhet të nxjerrim mësime për çangjau këtu. Edhe jo akoma ta kemi me dyshim. Bëri të këqija ai sistem. Ai sistem bëri të këqija sa s'kishte ç'bësh më. Ne s'kemi pse të rrim tash. Gjithkush ka të drejtë të mendojë si të doj, por unë them që me një arsye të ftohtë duhet të bindemi që dëmet që na ka bërë komunizmi këtu në Shqipëri ne po i vuajmë edhe sot e kësaj dite. Akoma vazhdon kjo përçarje, akoma ne jemi të ndarë në partizan e ballist dhe është si ai që e varrosën po la atë litarin për jashta. Edhe këtu duhet të gjejmë forca dhe të kalojmë mbi këto meskinitete. Ne tashti kërkojmë të italianët që na pushtuan, të gjermanët që na dogjën, kërkojmë bashkëpunim, të na afrojnë, të na pranojnë, të u lutemi, me njëri tjetrin nuk e gjejmë gjuhën. Ky është një gabim që shkrimtari, për aq sa e ka ai mundësinë dhe ndikimin, duhet të luajë rolin e tij, duke i thënë të vërtetat ashtu siç i mendon ai, për të ndikuar tek njerëzit që arrin ta lexojnë sado pak në formimin e një mendimi të qartë për domosdoshmërinë e unitetit midis njëri tjetrit, unitet nga i cili ne kemi vuajtur pak a shumë historikisht, por që duhet ka përcyer me çdo kush. Zoti Shpendi, ajo që mua më bie më shumë në sy teksa shikoj kopertinat e këtyre librave, në mes të emrit tuaj dhe mbi emrit është Hulësi, baba juaj. Babaj. Të cilit ju i keni kushtuar edhe një libër, biografi, roman. Ç'mund të themi në lidhje me babain tuaj? Babai historik. Ka qenë një djalë i thjesht fshati. Gjyshi im ka rritur 8 fëmijët e tij dhe 8 të vëllait që ja vran për një fjalë goje. 16 fëmijë. Ata realisht u bën njëri më i mirë se tjetri. Babai që fëmijë i vogël fare erdhi në Tiranë nga Novosela e Kolonjës në familjen e Alifemi Kosturit, në cinkografinë e të cilëve afër kinema që quhet sot tani është prishur 17 nëntori. Ai ishte punëtor i thjesht bashkë me një shokun e vet Xhelal Novoselën, por që kishin përgjegjës një njerëz të ndritur që quhej Qemal Stafa, heroi i popullit. Qemali i futi në lëvizjen ilegale, u nxiti urrëtin për fashizmin, u vuri detyra të cilat i zbatuan me përpikmëri dhe më në fund kur ra në sy shkoi për të bërë luftën në Kolonjë, në batalionin Hakmarrje dhe pastaj si kuadrë në brigadën e 15 sulmuese, ku kishte njëkohësisht edhe vëllain e tij të madh, por edhe motrën e vetë Shqiponjen. Në basë luftës, babaj dhe një oficer dhe shërbeu shumë vite në ushtri, po më pas kishte kryer dhe Universitetin e Tiranës, ishte jurist dhe ushtroj detyrën e prokurorit të rrethit. Basi u godit grupi armisor i ashtu quajtur i Beqir Ballukut, Petri Dumes, Hito Çakos e Raman Parllakut, kërkonin të gjenin dhe bashkëpunëtor të tyre, se vetëm ata si mund të hynin kësaj aventure sipas trilleve të Enver Hoxhës, dhe ndër viktimat që gjetën
u kujtuan që dhe babai në një libër që kishte shkruar me titullin Partizanët e Gramozit, ku fliste për luftën, për të vërtetët që kishte jetuar, për dëshmorët që dhanë jetën për atë dhe, familjet e tyre e me radhë, përmendte dhe Petri Dumen që në atë kohë ishte heroj popullit. Po kishin kaluar 10 vjet dhe ky libër tani ishte harruar, por ata nuk harroni, vigjiloni për këto punë dhe i thonë që ti ke folur për Petritin dhe ke dashur të ngresh kultin e tij për të përgatitur atë atmosferën që kur të bëni puçin ata, ai të kishte një reputacion në popull. Gjë që ndronte ishte që sharaket ta mendosh. Babai kurse kishte shkuar në mend, ai i shërbeu me shumë devocion atij sistemi, edhe me shumë dërshmëri, po e them se pasi vdiq 9 lekë të reja kishte në xhep gjithsej. Për të marrë një bilet për Tiranë 45 lekë, një për të ardhur nga Tirana tek ai shoku që përmenda Xhelali që kishte një vjetorin e vdekjes. Edhe mbas i dha një sërmasash, ai nuk i përballoi dot, i ra një hemorragji cerebrale këtu në Durrës, edhe vdiq moshën 58 vjeçare. Me fotografinë e shokut që do t'ja çonte gruas së tij si kujtim, që e kishte zmadhuar e vinte në një kornizë. Shokët e babait këtu në Durrës, veteranët e luftës, ata që i kishte pasur partizan, më erdhën disa herë në zyrë më thoshin që duhet të shkruash për baban ti që ke shkruar për tërë dynjan. Unë gjithmonë i thosha, e kam edhe të lehtë, e kam dhe të vështirë, se është baba im, të lehtë se e njoh, por më në fund më thonë, mirë, atëherë do shkruajmë ne, por ne na që s'dim të shkruajmë, ne do t'ja ulim vlerat babait. U vura në një sedër dhe ula shkrova librin të cilit i vura titullin Zhgënjimi i Partizanit të Gramozit. Po pse pikërisht ky titull? Tashti nga gjithë kjo që sapo tham. Nga gjithë kjo që sapo tham, që ju treguat. Po, po. Është një libër që kanë shkruar shumë për të, ka dhimbje brenda dhe interesante është se ky është një libër që përfaqëson fatin e shumë shokëve të tij që ka një personazh Balzaku, Nanoja, thot të shërbeva si qënë, më shpërbleve si qënë. Ky që fati këtyre njerëzve të zhgënjur, edhe këtu nuk është thjesht jeta e babajtim, këtu është jeta shumë babalarve, që në një formë në një tjetër e pësuan, se është ajo që thot Kadareja, që revolucioni si, ashtu si Kronos i thot, habit e vetë. Edhe këta e vujtën dhe, e thënë të drejtën e vujtën, që e madhe dhimbja, ndofta që e dyfish, se vërtet kundrështarët, armiqët, ata që urrenin komunizmin, e pësuan. Po ishin paka shumë të përgatitur shpirtrisht që ky komunizmin e së nga shetë do të mesy, së nga do, ky nga shpranson, ky nga lufton, ky nga burgos, nga e kishin darë mëndja dhe fëmit e tyre. Kurse këta që besonin në drejtësi, në atë aspiratën demagogjike që komunizmi, kur komunizmi kishte dështuar edhe në kushte laboratori nga të tjerë burra, këta e pësuan shumë keq dhe nuk e përballuan dot atë situatë. Vujtja që e madhe dhe e bukur ishte që vujtja e dikujt të shtrihej në të gjithë familjen, në gjithë farefisin, ata të dënonin me turpërim që të mos kishe në njëri nderuar e respektuar, të fshihesh e të mos dilje dot në opinion, se të duke si kur të gjithë të tregoni me gisha të stigmatizonin. Shqy që unë them, bëra një pun të mirë, por këtu mbrapa kam shkruar diçka. Po, dhe mua më bëri për shtypje, më lejoni ta lexoj, nëse mundem. E keni fjalën për këtë paragraf. Nderim për ju që provuat merret e hakmarrjes si kundërshtar politik dhe ju që u goditët pa asnjë arsye nga diktatura komuniste. Por besoni miq, se ka qenë edhe një shtres tjetër që ka provuar dhimbje shumë të madhe dhe të zgjatura, të cilëve vuajtjet tuaja nuk mund t'u lehtësonin ato. Ajo ka qenë dhimbje një lloj të veçantë, e cila vinte jo vetëm nga hakmarrja dhe nga padrejtësia, por nga diçka më e lahtarshme, nga plagët që shkaktonte zhgënjimi. Fjalën njëri e shikoj shumë në qendër të vëmendjes tuaj, edhe në gjithçka që ju përmendni si mjeshtri i fjalës. Është vlerë njerëzore të mos zhgënjehesh të jesh mirënjohës?
Machiavelli, që në kohën e tij te libri i famshëm Princi, sundimtari, që Enver Hoxha e mësoi përmendje dhe zbatoi në mënyrë të përsosur, thotë, ki parasysh se njerëzit janë mos mirënjohës, pastaj numëron të tjerat. Vesi më i keq i njerëzit është mos mirënjohja. Dhe të jesh mirënjohës është gjë shumë e thjeshtë. Të kesh miq është gjë shumë e thjeshtë. I duash njerëzit është gjë shumë e thjeshtë. Nuk arrit ta kuptoj si mund ta urresh tjetrin. Edhe në qoftë se arrin dikush të gaboj, e shkret njerëzore ti thuash dikujt më fal. Unë kam parë disa njerëz që duke mos u bërë pishman për çfarë ngjau në atë kohë, s'u afrohet njëri e pin kafen vetëm. Ata janë bërë për mëshirë, tash më thënë të drejtën. Por mendoj me veten time, çi ka kushtuar këtij burrit thotë, më falni mor njerëz. Besova në ato, në ato, në atë sistem, në ato gënjeshtra dhe. Bëra dëm tash, ju si të doni. Unë kam bindjen absolute se ai do marr vlera të tjera. Edhe ai ka jetën e tij ta jetoj, edhe këtu në Shqipëri bila si gjë s'njau. Këtu po ta vësh re. Edhe ata që bën atë 30 vjet burg, edhe ata që i tërnuan, edhe ata që vuajtën, ata që u pushkatuan baballar, dhe ata që si kanë gjetë varrin akoma, absolutisht nuk kanë ndjenjën e hakmarrjes, asnjëri nuk ka dal një pëllëm t'i jap hetusit, një pëllëm t'i jap ati që denoncoi, dëshmitarit të rrem që kishin kurdisur. Kjo është fisnikëri e madhe, po mirë, kur këta janë kaj fisnik, po ju që i shkaktuat këto drama duke që në te kalim të ligjit edhe të drejtave tuaja të shpallura. Atëherë ndiheni pak veten fajtor dhe thoni tash që ngjau si ngjau, na falni o burra shqiptar jemi, hajde vazhdojmë rrugën më tutje. Nuk e ulin hundën për qamet. Edhe është një nga shkaqet që rri ky konflikt akoma kështu i. Po. Zoti Shpendi, ju shikojmë që vit pas viti keni një krimtaritë e zakonshme, pasi shikojmë botime shumë të mëdha, të mira dhe të arrira nga ana juaj. Shikoj që keni marrë një çmim fitues i çmimit pushkim thot për librin mashtruesi roman. Mund të na përmendni disa çmime, tituj apo vlerat tjera që i keni marrë për gjatë këtyre viteve të krimtarisë suaj? Nuk është dhënë çmimi pushkin fiks për këtë libër. Edhe pse ky pa frikë mund të them që nga opinioni, nga lexuesit, nga kritika, po dhe nga shija ime, them që është libri më i arrir. Janë botuar disa libra të tjerë në Rusi, si që është Lote Zambakut, si që është Rastrel, i Pushkatimi, Tregime Novela, ashtu, dhe e bukra është e këto libra janë botuar me interesimin e një njeriu që deri dje quhej Armik, dhe ky është një general, Jani Lufi, që jeton në Krasnodar dhe ka mendjen te Shqipëria, i cili duke qenë në Akademinë Frunze kapiten, ish partizan, ish Skënderbegas edhe ai, një burr presentabël, komandant batalion i Shkollës së Bashkuar, duke qenë në Rusi ku prishën marrëdhëniet me shpresën se siç u prishën do ndreqen këto marrëdhënie, nuk u kthyen në Shqipëri. Mbeti atje, vazhdoi karrierën ushtarake, arriti të bëhet komandant divizioni, shef shtabi korpusi, general major dhe të gëzoi një emër mjaft të mirë në të ushtrinë ruse, por mbas daljes në pension dhe ardhjes kohëve të reja, mbas përmbysjes së komunizmit, ai të shkruaj disa libra për Shqipërinë, siç është Partizani Shqiptar General i Ushtrisë Sovjetike, ku flet me dashurinë më të madhe për Shqipërinë dhe ju keni bërë dhe një emision në televizionin tuaj për këtë figurë, njëkohësisht libër për Skënderbeun, me që jemi edhe në 550 vjetorin e vdekjes këtë vit, që unë e kam përkthyer zoti Medi Ramohito, unë e kam punuar, kam gjetë mundësinë e botimit, i kam shkruar parathënie dhe kam shpërndarë në për disa institucione dhe disa historian dhe intelektual që u duhet ai libër, për Pirrën e Epirit, Vjeliki sin Albani, birimathi i Shqipërisë për generalin legjendar Petrit Dume, që gjithashtu e psoi nga diktatura, siç e psoi i madh, e me radhë. Pra, ky njeri është bërë shkak edhe u ka bërë një propagandë të madhe e librave të mi në Rusi, që kanë gjetur mbështetje dhe se unë vetë nuk kam qenë asnjëherë në Rusi dhe pse kam shkruar shumë për Rusinë.
duke i parë lidhje shkrimtarëve të Rusisë ata libra, ata më akorduan atë çmim që shtëpia botuese tash po shikoj që në disa libra që po botohen në vijimsi vendos fituesi çmimit të po e pastaj po edhe tek ky libri fundit me kritika urat e librave gjithashtu kanë vendosur atë çmime të tjera. Shikoj, un jam kam pasur gjithmonë këtë parim. Më mirë të meritosh e të mos fitosh, se sa të fitosh e të mos meritosh. Dhe ka thë një burri mençur, po unë në jetë, ka një herojnë e vetë Plutarku, tek jetët paralele, dhe thotë, sa më shumë i largohi lavdis, aq më shumë ajo ndiqte e pas. Nuk ka nevoj. Kur botohet libri, shkrimtari, thotë dikush, duhet heshtë. Libri vetë, çan rrugët, nuk duhet kërkuar ajo, si thuash, madhështia, nuk duhet lavdia të ashtu. Libri, Zoti Shpendi, unë shikoj atë modestin që shfaqni ju gjithmonë edhe në bisedat e lira, por që shikoj edhe një dedikim tuaj, le themi personazheve, duke i bërë atyre një autobiografi, biografi të tyre. Pro. Pra të njerëzve të shquar, si që është rasti Ismail Kadares, apo dhe shumë autorve dhe shkrimtarve të tjerë. Pra, i dedikoni pjesë nga jeta juaj, emrave të shquar, që ndoshta për ju ka në gjumë në letërsin dhe në letrat shqipe. Shi, unë për Ismail Kadaren, kam botuar librin që ju keni ndorë. Po, është cili... ke, kur që është dhe që Kadaren. Po, dhe, por i botohet të kë galeria, të kjo shqipshkronja Jozef, të Aurel Kaçulini. Pasi i kam shtuar të tjera. A i pardje kishte edhe 82 vjetorin e lindjes edhe shkëmbyem mesaje me të. Ishte që mori çmimin në Itali, u kthye në Francë, vjen gjithmonë në Shqipëri, por ki parasysh, nuk e di, ja u ka rënë në dorë libri mëngjeset në kafe Rostand, që është botuar jo shumë kohë për para, për ta parë Kadaren, kush është, qëfar gjigandi, qëfar mendimtari, qëfar adhetari, i palëkundur sa di burërisht të mbroj që është në shqiptare, me qëfar mençurie, me qëfar zhdërvjellësie intelektuale aja rrinë të na e paraqes Shqiprin para kujt do. Edhe jo më kot, ka shumë e shumë njerës që thonë, e njojmë Shqiprin nga Kadareja. Këtë vlerë të ashtë në qofë se dikush, punë e ti pëse e bënë, unë ka të drejtë në gjithë kush, po në qofë se dikush kërkon ta ullë, se këtu po del një teori që s'kan që i bëjnë talentit Ismail Kadares edhe thonë që e mos si shkrimtari madh, po si njeri. E unë po të them që unë e kam mik e një herët Ismailin. Ismail Kadareja është një nga ata burrat rrall që ka Shqipëria, që i bënder vëndit ton, popullit ton, letërsis Shqipe, që është një fati madh që ne kemi një gjigant të tilë si Ismail Kadareja. Prandaj, nuk në nderon ne ajo që bile dikun jam shprehur në atë libër kështu që ata që shajnë Kadaren më kujtoj një thënje të Offenbergut që gjugjët kur hipin në shpinën e gjigandit thonë unë jam më i madhë se ai. Nuk tash, Ismaili nuk i zë qjellin askujt, diellin askujt, ka vend për të gjithë, kush të ketë qef, le të shkruaj, vetë lexuesi, vetë koha, vetë historia e bën diferencimin se kush ka vendin e vet. Ktu është një pyll që bukuria e pyllit është jo se pemët janë të njëtrajtshme, po se është një me madhe, një me vogël, edhe ato vargmalet këtu e kanë bukurinë, çka kuptim do kishte ishin të rëndët. Ama ai është ylli polar i letërsisë shqipe dhe është njëri që edhe miku im që këto ditë ka një vjetorin Dritora Golli, unë e kam deklaruar edhe një herë tjetër, e kam shkruar edhe aty, më ka thënë, po të marrë çmimin Nobel Ismaili, na bëhet nderë të gjithë neve. Do më thënë, me të tilë, sinceritet, pastërti, duhet pranuar vlerësimi që i bëhet Kadares, dhe jo me gjelozi dhe me urrejtje se nuk në nderon. Edhe në këtë kuadër, unë kam thënë mendimet e mija, të cilat mund pos i pëlqejnë dikujt, nuk ka pikërën si e ajo, por e kam djerë detyrë, ndaj një njëriu të madhë të kombit tim. Për të cilin ka shkruar bota pa fund dhe për të cilin do të shkruaj edhe në të ardhmen histori e letërsisë shqipe.
Por që Adheu ti ka bërë një shërbim të madh. O kombe, ruani njerëzit e mëdhenj, se përmes tyre do t'ju njohë bota, një thënie latine kjo, me cilin nis edhe ky libër, shumë thënie e bukur. Madhështia e një qyteti, e një vendi nuk është tek ndërtesat e të rrugët, kanë thënë, por është tek njerëzit që fajson. Dhe ne ta kemi përmendur që kemi një njerëz si Ismail Kadareja. Po. Zoti Shpendi, a keni diçka, ndonjë vepër, ndonjë botim që keni dëshirë ta nxirrni së shpejti? Çfarë jeni duke punuar ndërkohë? Se ju nuk rini dot pa shkruar. Tash ti këtë ditë, jo këtë ditë, po thash përveç këtyre dy ribotimeve, kam përfunduar librin me kritika letrare, të cilin do ta çoj, është libri 17 me kritika letrare, të cilin do ta shpije në botim edhe del së shpejti. Unë pak spontan jam në të shkruar e në të botuar, por sa herë them që me kaq më nuk do të un prap fillon të shkruaj. Dhe nuk është se kam ndonjë plan, sado që planet ta bëjnë jetën të bukur në fakt se rron me atë ëndër, me atë mendim, kështu po un jam spontan edhe ndoshta aty e kam gjetur atë. Po. Nuk di ç'të them, por si kritik letrar, zoti Shpendi, çfarë mendimi ndani në lidhje me letërsinë e ditëve të sotme? Për letërsia e ditëve të sotme, për ata që ndjekin. Po. Se ka njerëz që japin gjykime ndonjëherë dhe pa lexuar, pa e njohur fare veprën e ose një autor. Unë ta ka shumë botime, kjo është e vërtetë. E nuk mund të them që jam lexues i jashtëzakonshëm dhe s'lexoj pa lexuar. Po mundohem sa më shumë që kohë ka çdo njeri, nuk mund të thotë që nuk ashtu. Ka libra mjaft të mirë, ka përkthime mjaft mira, por e kemi fjalën për besoj letërsinë tonë. Po, shqiptare. Shqiptare. Patjetër. Kanë ecur, shkruajnë me një kulturë, me ndjenjë, me mesazhe. Një letërsi të bukur, një letërsi që ngjit. Unë çuditem kur thonë ndonjëherë që ka rënë, ka ashtu. Jo, nuk është e vërtetë. Se s'mund të thuash ka rënë kur ne kemi librat e Visarzhitit. Kur kemi librat e librin e Azef Plumbit, kur kemi librin e këti Gzimedolit, kur kemi librin e Fatos Lubonjës, Ridënimi, është një librin e zakonisht i mirë. Kemi librin e Uran Kalakullës, 21 vjetë burë komunist. Kemi librat e famshëm të Ziaçelës. Kemi libra të shkrimtarëve të rinj, të cilët vërtet shkruajnë për herë të parë, po me shumë garanci që në perspektivë ata do të japin vepra akoma më të mira. Pra, po ta ndjekësh letërsinë tonë sot, do bindesh që nuk është ashtu. Ka shumë shkrimtar. Unë vetëm në Durrës mjafton të them. Po. Që Bashkim Hoxha është një shkrimtar mjaft i mirë. Me Dervishi është një shkrimtar mjaft i mirë. Agim Bajrami është një poet mjaft i mirë. Janë disa shokë që shkruajnë në Durrës, që përpiqen dhe shkruajnë në shumë gjini dhe kudo me sukses. Unë dofta s'jam në gjendje tani t'i kujtoj të gjithë, por e vërteta është që ata punojnë, japin libra cilësor, edhe mbi të gjitha libra me një shqetësim qytetar, libra ku brenda tyre është morali dhe ndershmëria nga cilat ne shqiptarët nuk duhet të heqim dorë, sa më shumë shkrimtarët e kanë detyrim që të mos e përdhosin letërsinë me banalitete edhe me eksperimente abstraksioniste. Unë nuk jam partizan i asaj, jo se unë i qëndroj traditës dhe ajo duhet gjithmonë, romani natyrisht, mënyrë e shkrurit do të ecë, poezia do të ecë, nuk diskutohet, por të jetë një poezi që mbetet, që mësohet. Për shembull, unë fola pak për jetën time, por nuk fola për dashurinë time me gruan time. Po. A e di si e
ajo ishe vogël fare kur jam njohur. Me poezia mora mendjen. Ashtu? Po, dhe çfarë i thosha? Gjeja mënyrën si ashtu ose nëpër letra. Thosha, recitoja nga Pushkini, kur të vështrosha të papritur në vend do shtangesh e pastaj, ti do t'i falesh i mahnitur të shnejtës bukurit të saj. Ajo tak i ngrijeja kur reshtja, se sot e kanë me mesazhe, aty zien, aty pajtonë, se ç'bëjnë, po kjo është si pa shpirt më duke më. Po. Njëkohësisht, në për letra i shkruja këshu, nga feti, një agim plot shkëlqim kur e has, për të fshetat plot gaz dhe i flas, dhe në pyll një burim kur shikoj, nisa ti që mbaj në gjitë i tregoj, do një yll sa fillon vezullon, i tregoj gjeragon, veç kur ty mu në sy të vërej, nuk bëj zë e azjes të rrëfej. Pra, kjo vajzë kishte botën e vetë, shpirtërore, kishte ndjenjat e saj dhe do t'i bëni përshtypje këto gjëra. Po këto kanë me atë romantikën e vetë, kanë bukurinë e tyre. Sot më ndodhë vete në për gjimnaze, në për shkolla, takim me nxënësit dhe u them, të dal një të më deklamoj një poezi dhe unë do t'i dhuroj një libër me autograf. Të tërë ulin kokën. Unë do thosha kjo nuk është mirë, se kjo nuk nderon as mësusit. Ata mësus që unë fola pak për para, duhet të ngrihen atë nivel. Se Gjulizar e Qiqua që na jepte në letërsin, po ajo të bënte, jo të ledzoje, po të agëdhije të rënatën, se të nesmin do të merte shoku tjetër librin që të ledzonde. Pra, mësusit duhet të di, të gjej forma, mënyra, metoda, që të nxis dashurin për librin të nxënësit. Libri, thot Sami Frashi, të shoku më i mirë, dhe ky shok i mirë, ky të bërë njëri. Përëndaj, libri ishi pas zvëndësushëm, edhe pse teknologjia më në viti atë punën e vetë. Në një liber me kritika, unë i kam vënd titullin Armiq Padashje. Edhe kam vënd një ekran kompjuteri dhe si për si të lëna pa kujdes një vandak me libra. Pra, këta të dy, edhe pse janë shumë miq, këta me njëri tjetri janë bërë armiq. Pse? Se duke u marë me... Teknologjinë? Po, me teknologjinë, ata kanë lënë, po... Kënajësia që përftohet nga leximi i librit, e si mundet ti të lështojnë luftën e paqes, po them ringjalljen, që është një mrekulli, ose Gide Mopasanin, një jetën, ose po them kod Donin e Qetë, si mund ti të lexosh në është e pa përfiturushme, atë e zdo bësh, ti do bësh sikur, po nuk është kjo, letërsia do lexuar, në gjdo fjalë që ka thënë autori e shkrimtari, po kjo bëhet kur ke një mendim të mirë për të, jo kur e shikon letërsinë si diçka të tepërt, kur nuk është e tepërt të merresh me librin, me leximin. Unë nuk shoh në përdurës dhe më vjen keq të rinj me libra në përdurë. Madje unë nuk po shikoj edhe me çanta, si kur u vjen turp që po shkoj në shkollë me një çantë me libra. Bajnë një fletore në gjepë mrapa dhe nisen për në gjimnasë. Po pse këshu është? Pra ndaj që edhe shkolla ka rolin e vetë të pazëndësushëm, familia pa ashtu, edhe shoqëria, natyrisht. Pse sa ti mësojmë prapsira, ti mësojmë ato që i duhet për jetën, dhe është libri aji që njeri unë e bënë me të vërtet njeri, qytetarin e bënë me të vërtet qytetar. Zoti Shpendi, ju jeni një intelektual shumë dimensional, ne kemi thënë dhe do të themi, ndërkohë që unë kam kënaqësi që zhvillojmë këtë bisedë, dhe për t'ju përmbajtur pak sa edhe titullit e emisionit tonë Dyra, pavarësisht se vjen nga një term i vjetër, dhe me thënë i qytetit e Durrësit, që mendim keni ju për qytetin e Durrësit dhe si kush është pikpamja juaj në lidhje me të? Ka shumë këndvështrime, po më besoj e keni fjallën për jetën kulturore të artistike, kulturore që zhvillohet këtu, duke qenë se dhe ju jeni pjesë e kësaj jete. Durrësin para me e kanë vlerësuar disa burra të shquar romak që në atë kohë dhe kanë vlerësuar kur ndërtuan këta amfiteatri që ne kemi lënë për faqen e zezë ashtu të pagërmuar e të pa qa nuk bëjmë, qa nuk sajojmë, jo velire e këtu, jo kalime, mbi kalime, ndërsa për ta hapur. Për ta zbuluar, mësak. Për ta zbuluar atë dhe për ta vënë eficiencë, se gurë në kemi e mërmerë sa të duash. Kjo është, unë nuk e kuptoj, unë kishim një ditë ambasadorin e Rusis me të shoqin, e shoqa shumë interesuar për arkeologjin, edhe e quam në amfiteatr. Them të drejten,
sa u knaqen me ato që pan, aq edhe u çuditën si sa vjet ka që zbuluar, si është e mundur të lihet në këtë ditë halli. Nuk e konceptonin dot. Po këtu në 27 vjet. Dhe që ishte bërë një punë e madhe dhe nga ajo kohë se këtu vangjeltor që stëlinte ashtu, po deri aty arriti. Po kjo dhe i bënte deri në Durrësit, po gjithë Shqipërisë e gjithë historisë tonë. Pra, ky qytet ka qenë me vlerat pa diskutueshme, sikur se dhe Apollonia. Po këtu kanë ardhë dhe kanë studiu e kanë mësuar patricët Romak, dërgoni fëmijët e tyre. A disi i ka thënë, baba dërgon para, se jeta në Durrës është e shtrenjtë. Pra, ky qytet me kaq tradita, që ne themi 27 shekuj, po ky 30 shekuj ka Durrësi që është shkrijuar. Pa tjetër që ka një histori të pa diskutueshme dhe kjo tradit do të vazhdoj, nuk diskutohet. Edhe Durrësi ka jetë gjallë kulturore, shot sa që dëshpërimisht thonë, e di kush letë ashtu që s'bëhet, ata që nuk e ndjekin. Kishim para pak ditësh ne promovimin e një romani të një autore që rrinte në Sofika e qunin atë, në Greqi. Kishte bërë një roman voluminos me titullin vetëm 15. Trajtonte një temë shumë interesante, mbi fatin e një vajze të vogël që nuk gjente ngrohtësi as në familje, edhe në shoqëri dhe me rrugët për të... me dinjitet, jo vetëm që arrin të gjej veten, por njëkohësisht arrin edhe të bëj të mirat e të tjerët. Romani ishte shkruar si roman i parë, shumë mirë. U mblodhëm, shikojmë atje 7-8 vetë. Mbetëm pak ngushtë, si është e mundur ky indiferentizëm. Vërtet kishte një mos akordim të punëve për njoftime, po një indiferentizëm. Po aty, si të mos mbushej salla, kur një libër, edhe ju keni një gjë shumë të mirë si televizion, se çdo libër që botohet në qytet, ju do ta gjeni mundësinë për ta promovuar. Ta promovoni, ta di popullit, të njihet me përmbajtjen, me autorin, dhe kjo është një gjë e mrekullueshme, se betëm u shtyp, u vra, u vodh, u me radh. Pra, Kronikat e Zeza. Edhe e lam për një ditë tjetër, po mbëri përshtypje, po pse deri këtu ka vajt puna që ashtu. Ama faji është Joni, nuk është... është çështje indiferentizmi, po thoni, apo? Prandaj, edhe organizimi, edhe shumë gjëra, por shiko, Pallati i Kulturës, Kaca Ustallar, edhe Bashkimi, edhe Driada Dervishi, po të vësh re, sa pjesë kanë vënë, teatrale kanë vënë në skenë, pa fund, ja kanë kaluar dhe Tiranës. Pa. Pra, kur do njëriu, i gjenë sot në kapitalizm, i gjenë mundësit, veç po zdeshe, ama të rish edhe të preqë ti, edhe të vetëm ti të bësh, gjëja me le të bësh, vrejti është. Ka jetë kulturore, njerëzit shkruajnë, njerëzit... Por ka një gjë që edhe shteti, Nietzsche thotë të diku që detyre shtetit është të përkrah dhe të përhap kulturën. Është detyre parsore një shteti. Edhe shteti jonë duhet jetë më i vëmëndshëm ndaj atyre që shkruajnë. Pa. Ne po flasim që jo vetëm që shkruajnë, po që bëjnë artë, që pikturojnë, që bëjnë skulptura, e me që po them skulpturë. Po ka gjë më të bukur se Durrësi në të këtë histori, në çdo qoshtë të ketë në një përmendore, në një vepër arti, në një bustë. Këtu kanë ndodhur shumë gjëra në Durrës. Këtu te shkëmbi i Kavajës është bërë betejë e famshme, Cezar Pompe. Absolutisht nuk ka një plakë atje. Tërë historitë e botës shkruajnë, flasin për këtë ngjarje, vetëm këtu në Shqipëri nuk e din. Këtu është vrarë mbreti, perandori i Bullgarisë të muret, ku jemi ne, këtu që është studio, në 1014. Me zëlla se e di njëri e se është, pra shtetit duhet të tregoj kujdes, të tregoj kujdes për ngjarjet historike dhe për ata personazhe që e bën historinë, njëkohësisht ta nxisi me të gjitha format e forës. Unë e di që shteti jonë do thë se ka takatin ana financiare. Por, besoj se nuk ushton gjë shumë kjo. Për të kryer studime, të zbulojnë histori, dhe t'i botojnë gjëra shumë veçanta që lidhen me Durrësin. Duhet një kujdes më i madh, dhe
fjala vjet, me që po flasim pa. Dhe po shpërndahemi që. Patjetër, s'nesë. Anandëronive biblioteka e qytetit. Në atë gjendje mirane ku po bien tavanet, ku myku ka pushtuar librat, ku po të çosh libra dhurat për typen i pranojmë si pranojmë se s'kemi vend ku t'i vëmë. Dhe që nuk akordohet asnjë fond për të blerë librat e ri, ju thatë me drejtë që këtu botime pa fund edhe ne sarrim që t'i lexojmë. Po mirë tashi, tër këto libra që dalin, kur do hynë bibliotekë, kur mos gjenden, e psha që kushton bashkis nga taksat të heqi 5 lek atje ti thotë, dy kopje të çdo librit ju t'i blini. Prandaj që janë disa gjëra që për pak vëmendje, dhe vizion, pa diskutim. Pa tjetë, pa vizion. Tashi, ne kemi zgjedhë për vizionar, këta njerës, drejtë që e mori, tashi, nuk di që të themë, se... Po ka shumë për të thënë, kjo është e vërteta pa. Në drejtim të kulturës së qytetit, që gjithsesi gëllon kulturë, nuk është se Durrësi është një qytet i mefshët, është... Ka provinca, unë kam parë, unë shkoj gjithandej, kur e do puna, flas, bëj, ashtu, e shikoj që janë pak të ralla këto veprimtarit. Mm-hmm. Mirë po, në Durrës jo, Durrës ka veprimtari për libër. Çfarë do ta shpëton, ta thënë ju? Një zgjidhje e mundshme, cila mund të ishte, pse jo të mos merren këshilla mendime nga ata që e lëvrojnë dhe e dinë të fush? Çdo gjë e zgjidh këtë përveç shkopit magjik. Po. Vetëm shkopi magjik pra, që shpresojnë, vetëm ai nuk e mbron. Ska gjërat pamundura, thjesht duhen gjetur njerëzit e duhur. S'diskutohet ajo. Mm-hmm. Nuk diskutohet. Nuk jemi ne tani viti 45 dolëm nga lufta edhe tash. Këtu njerëz kanë përvojë, këtu kanë pastaj. Edhe gjithë këta biznesmen që ka Durrësi, si jemi Gramshi, e Librazhdi, që mund të kenë një që shet fare lule dielli aty, njëri 5 banane dhe s'ke se çimer. Durrësi ka biznesmen të fuqishëm, shteti edhe i brenda ligjit që është për të drejtat e autorit, po të di të punoj me ta, të si thua, alternoj vjeljen e taksave me lëshimet që u jep ligji në favor të artit e të kulturës në rreth, kjo do ishte një mrekulli. Po ama do njeriu që të angazhohet me këtë punë. Rrugë, forma, metoda, mënyra ka pa fund, një infinit mënyrash janë. Sidomos tash mbas gati 3 dekadash, nuk diskutohet. Po. Shpresojmë për më mirë. Po, mirë. Gjithmonë shpresojmë për më mirë. Kjo do eci se këtë se pengon dot. Ai me kur thon ata me halle pa halle, kjo do çaj. Edhe letërsia, ai që ka për të shkruar, mm-hmm. sa do të thotë që unë më nuk kam mundësi, do e gjej shkreti një, po pse ta strapacosh, ta lodhësh, ta mundosh mm-hmm. kur ai të ndihet komod, si thua, duke paktën për botimin, për inskenimin, për këtë, jo me pa. Shtërngesë. Me... Zoti Shpendi, ishte gjithçka kënaqësi që dëgjova në këtë studio, nga kjo bisedë, shumë e ngrohtë, shumë e këndshme, shumë dashamirëse, shumë njerëzore, shumë çka. Faleminderit edhe unë juve, biseda ishte natyrisht e thjeshtë, pa ndonjë pretendim për të thënë gjëra të mëdha. S'është asë momenti asë vëndi, por unë uroj që në të ardhmen ju akoma më të bukur ati realizoni këto emisione dhe unë kam detyrimin si i pari që erdha këtu të ndimoj ku të doni ju të gjej shkrimtar, artist që janë edhe më të shquar se unë të vinë në studion tuaj dhe të komunikojnë me publikun i cili natyrisht ka shijet e tij estetike, ka dëshirat e tij, ka aspiratat e tij dhe nuk është se i ka kthyer krahët artit e letërsisë së bukur, se ka një thënie ai poeti i famshëm anglez që thotë një send bukurie është një gëzim për nga herë, ajo asnjëherë nuk mund të bëhet asgjë. Kështu që e bukura është ajo që e lakmoj të gjithë, e dua të gjithë, por e bukura të edukon njëkosisht. Prandaj, unë nga ana ime të falenderoj që më ftove dhe të përgëzoj edhe për faktin që i vini rëndësinë e duhur kulturës në Durrës.
Shumë faleminderit, ishte kënaqësi për gjithë çka tha Zoti Shpendi. Të nderuar televizionistë, zhvilluam një bisedë në emisionin Dyra, në këtë puntatë të parë të këtij cikli emisionesh, i cili tashmë e ka ngritur siparin e tij dhe ishte kënaqësi që ne sollëm në këtë studio pikërisht Zotin Shpend Topollaj, shkrimtar, poet, eseist, kulturolog, kritik, por mbi gjitha një njerëz mrekullueshëm. Faleminderit që na ndoqët, ritakohemi në emisione të tjera.